Shht. Dikush ka me fitu diçka shumë të madhe sot. A me me ta bu një pyetje? A e kishe blej qëtë kuti për fëmijët e tu për 2 euro? A e blina? Po. E cili pe dojnë? One. Hajda. Wow. Marrë ty. Okej. Ka qa po vjen për ty? Farë kutie super e madhe. Hajde, cili po qani që? Hajde, shpejt, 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 se super sem. I ka dhuratat fantastika, super të mira. Për fëmi si jo, super fëmi, që kjo është një super dhurat. Se ko këtë super të mirë, prej super simit, e kene. Që zamën marra? Apo të pëlqen? Po. Ty zamër çanta? Çantën kena mja dhënë bebit, e kena Bebet? dhe Çka? Prej 1 deri në 10 sa po të pëlqen dhurata? 10.10. 10.10. Që kjo libra është për ty. Ana? Jep ja mami, ty mam dhuratë për ty. Prej Super Sim. Oh, faleminderit. A të dhurojna shumë përqafime për Super Simin, që tash një, dy. Mua. Mua. Ti, a po përqafim ju? O, bra, ti mirë, o zot, i marrë. Vesh më... Bye! O zot, sa të mirë. Dhe mos harroni, surprizat më të mira ndodhin kur hiç se pret. Sidomos me Super Sim.